mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Troja. Troj. Troj im themi akoma tani në Shqip. Troje tona themi prap duke ju referuar atë dheu ton. Edhe kur vete të paguash taksat në shtetin shqiptar sot shkruhet taksa e Trojit. Pra për të paguajm edhe taksa në shtet. Dhe vetë ky shtet me këta akademik heshtin e nuk gjen të shkruar askund në asnjë libër gjuhësor apo historik se qyteti i lasht i Trojës është emërtim i gjuhës shqipe. E nuk ka nevoj fare për etimologjira. E ti shko në shkollë për të mësuar gënjeshtra se Troja ishte qytet grek. Ku as vetë në librin e Homerit nuk shkruhet kurkund emri grek, e jo më me emrin Troj të emërtoj sot në greqishten kojne të kishës e mërteca e Trojeve. E ju o njerëz të cilë doni të mësonit vërtetën, nuk ka patur kur grek të lasht. Ka patur gjuh kojne falso e kryuar nga kultura pelazgo i lire. Prandaj e gjitha jo që këta tipat e mërtojnë arbitrarisht greqishte e lasht, sqarohet në tërsi nga gjuha shqipe. E kjo ka qene ditur nga të gjithë, por këta specialistat gënjeshtar nuk duan të tregojnë sepse janë munduar të rishkruen historinë në bazë të interesave që u shërbejnë disa të marve të cilët krijuan përralla e deformuan realitetin. Për qa një popull të tërë duke përfituar nga analfabetizmi i asaj kohe, ku 99% e popullatës europiane ishte analfabete. Shikoni e interesohni për gjuhën Esperanto, e cila do të ishte gjuha zyrtare ndërkombëtare në botën e sotme. E gjuha Esperanto nuk shpjegon dot fjalët e saj, nuk ka se si t'i shpjegoj, sepse ajo është gjuhë krijuar nga asgjëja. Nuk është gjuhë evoluar që të mbështesë fjalët e saj. E njëjta ka qenë edhe kjo gjuhë që këta e riemërtuan greqishte e lashtë për të manipuluar historinë. E në këto lloj gjuhësh nuk kishte qasje asnjë njeri i thjesht nga populli, i cili nuk i ka njohur dhe folur kurrë gjuhët falso. Por kjo gjuhë falso mban qelësin e na çon vetë tek gjuha krijuese e saj. Dhe ajo që sot quhet greqishte e lashtë është e krijuar tërësisht nga gjuha shqipe. Në videot në vijim do të sjellim me qindra fjalë të cilat tregojnë qartë se janë fjalë formime të gjuhës shqipe. Në këtë video do të shohim e do të hedhim dritë mbi mitologjinë, sepse ajo është shkruar në gjuhën falso të kohës, por është krijuar nga gjuha originale e popullit, gojdhënat e popullit, i cili kishte krijuar mitet e tij pa falsitete. Pra, do të shohim se mitologjia ka qenë e tëra shqip, ndaj gjuha greke lasht e aq më shumë kjo e cila u krijua tani rishtas e që është nga gjuhët më të reja falsot krijuara në Europë, pra nuk mund të sqaroj dot asgjë. E prap se prap, këta mundohen e bëjnë etimologjira me gjuhë falso, të cilat i din shumë mirë që nuk sqarojnë dot asgjë prej gjëje. Në këtë video do të shohim e do të hedhim dritë mbi mitologjinë
e do të shohim se ajo ka qenë e tëra Shqip. Kassandra, miti. Në këtë video do të shohim disa nga personazhet e mitit të Kassandrës, nga mitologjia e ashtu quajtur greke. Dhe do të shohim se nëpërmjet gjuhës shqipe të gjitha emrat e personazheve marrin kuptimin e tyre. Që mos të zgjatemi të tregojmë mitologjinë e ta bëjmë videon 2 orë, do të futemi direkt në temë. Në mitin e Kassandrës ne e gjejmë të shkruar edhe me dy s. Ne mund të bëjmë etimologjinë e emrave mitologjik në përmjet gjuhës Shqipe. Vetë emri Kassandrës, duke u mbështetur në historinë e saj, mund të themi se ajo ishte ëndra me sy hapur, që do të thot parashikonte ngjarjet. Ndaj Kassandra, Kassandra. Nga ana tjetër, rotacioni i dhëmbëzoreve s në z na jep një tjetër pozim. Kassandra, Kassandra, i Kassandra, i vërtetohet ëndra, profecia pra, ashtu si që përshkruhet dhe në mitin e saj. Pari, Paris, që emri i princit Trojan, që u maros pas bukurisë gruas së mbretit Menelao të Spartës, Helenës, dhe e rëmbeu atë, marrëzia e princit Trojan shkatëroi vetë Trojën. Mjafton vetëm rotacioni i buzoreve PM si tek pas pune, mas pune, marim, Paris, Maris, i mari. Por se duke qenë se ai rëmbeu Helenën, ai rezulton dhe marë si i saj. Ndaj duhet të marim në konsiderat dhe pozimin tjetër etimologjik. Paris, Maris, Marsi pra, rëmbyesi. Duke qenë se Parisi, si pas mitit, është dhe fëmia i përzën nga palati mbretëror dhe i praktisur në pyll prej familjes ti, emri i ti jep dhe pozimin e tret etimologjik. Paris, duke mbajtur vetëm bash tingëlloret, PRZ, dhe duke heq zanoret, sepse vetëm bash tingëlloret ka rëndësi në një fjalë dhe nuk ndryshojnë kollaj. Dhe dalim në përfundimin i përzëm. Hektori njihet si princi famoz e luftëtari Dejn Trojan, që doli në dy luftime Akilin e Pamposhtur, i cili kishte vendosur të largohej nga lufta e Trojës. Por pas vrasjes së mikut të tij më të shtrenjtë, Patroklit, e ktheu sërish në luftë për hakmarrje. Dy burrat u vënë ballas me njëri tjetrin jashtë mureve të Trojës, të vështruar nga sipër mureve nga trojanët dhe nga ana tjetër nga ushtria e armiqve të tyre. Fundi poshtërues i princit Trojan prej Akilit duket se i ka përcaktuar dhe emrin me të cilin na e soli Homeri te Iliada. Kështu historia u kthend gjuhësisht te emri i Hektorit. E mund të etimologohet si më poshtë, Hektor me anagram Tor Hek, i tër hekun. I tër hekun zvar, i tërhequri zvar. Helena e Trojës, si pas mitit ajo ishte shkaktarja
që rëzoj Trojën dhe pikërisht ajo shënoj rënjen e qytetrimit Trojan. Ka shumë gjasa që emri Elen me një rotacion LR të fsheh tragedin Trojane, rënjen, ndaj Elenë, Erenë, Erënë. Në Shqip gjem dhe trajten me H, Helena, e që i përshtatet dhe një pozimi tjetër me metatez rokesh, si të Velenz dhe Levenz. Ndaj kemi Helena, Lehëna, do me thënë e pukur si hëna, e lindur si hëna. Por se emri saj fshehë dhe bukurin e skajshme që ajo posedonte dhe në Shqip mishërohet në shprejhen e rën nga qili, e që me rotacionin lërë jep e rën, e lën, e len, e lena. Gjithsesi etimologjia e emrit të saj mund të diskutohet dhe më tej. Menelau, një shoqi i Helenës dhe mbreti i Spartës. Për etimologjinë e emrit të tij mund të hamësojmë një pozim tjetër interesant përpos etimologjisë popullore se Menelau vjen nga mend Ela. Ela në mend nga çka i ndodhi prej rrëmbimit të gruas tij. Ne dim se në përfundim të luftës Trojës, a i e rimori gruan e ti Elenën, dhe përsa mitologikisht lufta u bë për turpin që ju vu emrit të ti dhe që i shkaktuan me rëmbimin e gruas. Emri ti ju pastrua pas gjithasaj lufte dhe a i rimori të shoqen, ndaj, Menelau, Emen Lau, Emen Lau, Emër Lau, e Lau emrin e vetë pra, Lau turpin. Priam, breti i Trojës, ka dhe një etimologji të thjesht dhe të panjohur për shqip folësit. Priam, pri jam, jam prijës. Duro ipo, do të thotë, Duro hipo, e ku hipo i thonin kalit për shkak se përdoreri me ja hip, dërsa duro është dru, si në Shqipen e sotme. Ndaj mund të themi se miti i Kassandrës, personajet mitologjike, e referojnë gati të gjitha tek gjuha Shqipe, duke treguar se Shqipja është gjuha para homerike, dhe rapsodit homerike kanë qenë të gjitha në Shqipë.